Ouais, tout pèse, check tout monde. Mais Chucky, c'est maintenant chume. Mais mon me brille, toi, tu Chucky, parce que pas de n'y me suit, il y a pas de chale. Yo. Tu chume. Yo. Un dier berat et n'y a fier comme chien. Tiranen, prier de part, et comme part de film, il y a pas de dani. Tu as fait. Yes. Tu as fait la dude, mais tu, moi. Sa njerës moj s'qen këta. Njeme. Ta qenë ndryshë. Që qenë ndryshë, e njerës, ata njerës ne. Ue, në që me përnu nga trashti këtu. Gjithë që e madhe moj, shko shko se shumë. E, mama, unë të rive 2 ditë në Tiranë. E. E pëse përmenë shterën. Pa shu, e. Sa foje. Oj, që me përnu një rrimë, për që shtë dalim që këtu. Ma që halë, mama, ma që halë që dalim këllaj. Sa të kesh dina vele në ti, mos e vritë mendje në fare. A, du beftë, mamaja që mësallë njërë Tiranë, mo. Gjena shi. E, si që këtu. Ky këtu e Skënderbeu. E me i. Ku t'i kime? Ky Skënderbeu me? Që do vdis një e dhja. Po që do shkërja s'ke në bjëm këshu nga për para në këtë dhja, mo. Që dhej? Ue, jes që këshu kjo që me i bukur këshu. Nga afer që. E shef këtë cjell. Jo si televizor. E shef këtë cjell dina velja, më matë. E dhja su për ty, mo. Qa kali paska, mo. Sa i matë. Gjimari. Dina velja sa keq më vjen për fuatin, mo tre. Se? Po ngelli shpi rapidzelos. Shkon dhe një Skënderbeu, do të shpendit, u të kjeqëre, do me besh një fotove Skënderbeu. Po, me të bëjnë. E, ma bëjnë. Na shi. Mirë jam shume. Që mirje, dalje. E, i, ma. E. Po di vete mua dhe kalin me, mka me Skënderbeu mua moj. Ha, me, ha, me. Do të mbaj dhe qanin këshmë dalë qanta. Shumë bukë. E, dalje. Uesa bukur, ma. Si që në bërë! Bravo! O di novele, motre! He! Po do ham në gjenes edhe u lodhe, motre! Apo do i kim ham pardhës dire? Jo, mëj! He! Gjeneshi! He! Qa do t'hash? Do t'hash me luga për nga këto gjirat moderne? Sanduica, pizza... Qa ja? Qa? Qa? Hamburger... Qa t'hash dime, motre, vetëm t'ham? E di t'shbejme? He! Ja fusim restorant, pa qeni qepën t'haj! Ja fusime! Ajde, ikim da jo kula ndej, mama është njëra që në gjithë të shlartë shefter Tiranë. A shu? Po, është bukë shu. Ikim, ote, hajde. Na shi, e të mirë, e rri mirë, e mu e marim vesh së ke jemi fshatari. Mirë. Vishen ka këtu, moj dina vele, moj... E shef, ku cilë ti nga velja? E lumë të motre rofë që më soli një tirantë. Që po vërë në? Që ule, moj? Ule këmë, ule këmë bërë, moj. Qështë ta ule? Lume cilë, nuk e shpiltu me. Po qështë ule? Ja, dhe këshë si ule, shë. Shë, he. Jo, ishe të qantën që aty. Ishe të qantë, qantë për të nëzirë aty esha jo. Qoj? Për të shi diu në baje, vere këtu mbrapa. Të vek shu. Këto e ishe dhe këte me dina vele qashu, si që këtu me motre. Të thash, mo e marim vesh që jemi nga fshati, mama, jo ta marim vesh të terë. Jo, ame. Na shi, he, mama, drejt. Rrit drejt. Mirë se vini. Mirë se ju gjetëm. Mama! Vi pas pak. Qa janë këtëre, qëni? O qëni, qa është qa? Menu, menu. Me mum? Që me mum, oj, menu? Me, e mirë. Menu. Qa të bëjnë? O di navjellë, jepës janë këshu me dy, tre pirrujnë, me tre ljugë. Si e shuk tu me? Nga të regojnë që kam bere qëtë. A që qërë, e? Shë i dhe tia fëtë këtë, mama, që të qëtë, mama. Dhe unë nga jetia, më po thjeshtë po hiqem si qytetare. O di novele, u bera ujnë djerës. Që kemë? Dhe marim e i panini e ndorë, ma të rejkim përës, se s'po rridot me. Mama, rrit drejt, u befësha se duke cikur të kanë vend një breshkë në kurizë. Rrit drejt.
Ma e s'lishti na vele na shikshu. He, me modre, he. He, na shi. Po nuk i kuptoj me këto këtu gjadhën. Gjë, po ku shi kuptojnë, pa? Po na marrës na i fasule një salat i im shpi. Po bëllë me mama se dhe e marrë investitor që jemi nga fshati. Jemi mirë. Bëllë, gjë na shi. He. Kur të me ypi nevra të keq, mua do qesh. He. Që me ta kuptoj njerëzit që jam nevra, më ti mirë. Riego. Qërë bugur kjo me mujëm. Gjë, e di qa marim? He. Marim një këshu... He. Shato brionë me salcë dhe tartuf. Qa hesh që? Dim gjaunë. Për që ta e mërë shumë? He, sa leke është, më tre? Qa thët, 32.000 lekë. Sa me? Shhh! 32.000 lekë! Qyqerës rapë milionerë me motre! Qyqës 32.000 lekë është të vitin! Qa, di në vele! Qa, di... Sa të bedë për të qeshur t'jo! O, është shumë shtrejnë, motre, na, me gjitho me mutë. Mama, mama, kjepe. Kjepe t'u befësha se t'a vash me kjepe. A të keqen, bëllë, nëshi, qesh. Vendosë të besoj se shfar do porosisri? Nëshi, gjë, e... Dijo, he, ke në një gjë me pak lekë, vla. Te ham në një gjë t'i iki. Bere, ma, be shaka. Ti gjithë këtë shaka, bëjnë këtu. Prendaj, pëtë, gjë, nëshi. Në bëjdo një gjë, që të duash ti, shpejt e shpejt se jemi për në rina se do ikim në Amerikë. Dhe do ikim në porë dhe zmoj. Në porë dhe që ka tje. Në shi duhet të kuptosh që jam shumë e nevra që pëqesh. Shumë i rrë dhe. Dhe porë dhe zash vendi ku dhe zbresi avionin Amerikë, pra ndaj të të që. Gjo, ose kështë të bëjnë salat bilingue? Me tonë, me portokale, me pak mjaltë edhe mjaltin si era i shefi. Jo, në shumë e mirë, është me këtë. Sa leke është kjo të qëni? Këtë në 10.000 leke. Sare! Shhh! Dina vjele! Qo! Qo, 10.000 leke, motre, kalon gjithë dhe muajt! Mama! Në asole! Mama! Po, ham një vasule i salatë shpi, e i kimi rupafshim. Në me trebës, jemi një për këtu. Ore, qëni qaj keni këto të shmi me jure. Hajde, dina vjele, zdo i kim... Mama! Ka bere për qeshur shumë, ullu. Zonjush, në qofë se kini problem, mund të largohemi, unë posil faturën edhe... Qa faturën e quni? Faturën për këto që sola, pra. Për ne nuk për asrim gjetë, që jefi sole këto edhe ja kaqë. Jo, kanë dikin, protokolli lokal. Qa e qoj, ore të i me protokoll me kontrol me tjetë me qa të dojnë, unë nuk paguaj gjesë, për s'na gje, asë hengra asë gjes, piva asë gje, i grevlare. Dino vele, qov të fuqan dhe. Jo, falë, të lutëm që pas jaroj e vezonjë, që mos gjele të bakë nalëshur se... He. Pën baki vjen prapë. Në slik. Ke dy uj? Po i sole ti. Po shënë si ka, a do t'i pishti? Po si pishti. Po në 12 minutë. Kuka, me salcë, me ullinjë, janë këtu poshtë ullinjë, pavërsisht e zbukën. Po në 23.000 lekë. Fare! 8.000 lekë. Êshtë shtrimi tavolinës. Jezi, jezi. Plus që... 3.000 lekë është edhe tipi. O, dina vele! Po të paguam 23.000 lekë për të kothere bukë të thesh, kur me më tresh! Ore, ti quni, për tipin tenë të paguaj asë gjevë, është tipi jo, është tipi imë, së më duhet farë. Êshtë tipi, është bakshishit, që i lijet kamaririt. Ore, nuk mi intereson farë, është tipi jo. Qo, dina vele, po të them, edhe këto ujnë da marrë me vete se pagom. Po. Nare, quni, sa beni, se mamaja ka me nëzitim se po në ikën avioni. Mama, me fliqë, falimderit shumë. Asë që. Falimderit. Dina vele. Boj, mama, e ditë që më ke berë, me ke fliqër shumë keqë në zyte e të quni të uaj. Qa fajme? E mërën vesh, jemi nga fshati. Po ta marri vesh, e pakon me kohë, se në mas gje. I që mora këta uj me vetë, ta ke përru. Po, me bolë. Moj sa lekë në angelin? 17.000 në angelin. E sa lek duham ne për dhe në përzme, motre? 20! Në bëjmë tiran! Më në shi që të bëjmë? Jo, më jo, për dale me se i kemi babit në presi ke rruga madhe. Në shi, jemi që jemi. Vemi, vizitojmë dhe nën Terezen. Nën Terezen? E. Unë kam tre muajt vete nga nëja ime, do vete nga nën Terezen. Hajtë me në përzë, zafi. E, me mamaj!